Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Të dashur qytetarë dhe qytetarë, qendrestarë dhe qendrestarë, misionarë të dinjitetit, shpresës dhe të ardhmes së Shqipërisë. Sonte takohemi në prag të një ngjarje të madhe, të fillimit të betejës gjerë në përmbysjen e regjimit të narkoshtetit të Edi Ramës. Ditën e premte, në ora 11, çdo opozitare dhe opozitar e ftoi të përgjigjet thirrjes së aleancës për teatrin, aleancës më të pamposhtur që ka njohur vendi dhe ndofta Europa. Në betejë fitimtare, fitoria e opozitës, fitoria e qytetarëve të Tiranës, fillon të premten në ora 11 tek bashkia e Tiranës. Ndaj dhe letrisim ne betejnë e fitores. Të dashur qytetarë dhe qytetare, sonte kam një pyetje reflektuese për çdo qytetar të Tiranës, për çdo qytetar shqiptar. Imagjinoni pak, të dashur qytetar, për një moment, sikur në bashkin e një kryeqyteti europian të Vjenës, Ljubljanës, Pragës, Parisit, Berlinit, Romës, të kishte ndodhur që paratë e taks paguësve të qytetarëve vidhen jo me 20 apo 30% rishfet, por 100% nga punojësit e bashkisë. Pra, vjedhje totale. Duke mos kursye asnjë qindar. Imaginoni miq, në qoftë se kjo ju ndodhte të qytetarëve europian, të vidheshin 100% parave me të cilat duhet ndërtoshin shkolla, duhet ndërtoshin kopshte, duhet asfaltoshin rrugë, duhet përmirësoj ujqësielësi. Imagjinoni miq, çfarë do ndodhte me qytetarët, çfarë do bënin qytetarët europianë? Në qofë se 100%, në qofë se parat në bashkitë e tyre, do vidheshin jo 20-30% në rishfet, por 100%.
dhe do shtroheshin në hotele luksoze. Do shtroheshin në hotele luksoze, në palate me qina e qina apartamente. Çfarë do bënin qytetarët europian? Në 24 orë, në 24 orë, do të krenin për zverku hajdutët, do të çliroin bashkinë, do të ashtronin atë në shtëpitë e qytetarit. Ndaj dhe ftesa jonë të premten të gjithë si Europian, si Europian të vërtet, kundër vjedhjes, kundër poshtrimit ton, për dignitetin ton. Miq, Shqipëria dhe çdo vend ka njohur hajdut. Por hajdut që të vjedhin fondet 100%, si Erjon Veliaj, toka nuk ka njohur në njëherë përveç atyre që thyen bankat. Të dashur miq, qytetarë dhe qytetare, pyesni pak, ku janë 130 milion euro të parat të taks paguësve tanë për djegësit e Tiranës? Askush nuk din, por djegësi nuk ekziston. Ato pra u vodhen 100%. U vodhen 100%. Ku janë parat e vjedhura në 10-3 milion euro që shkuan tek 5 bastard me në krye hajdut e Rion Velis? A mund të pranojmë ne këtë poshtrim? A mund të pranojmë ne këtë plaçkitje të këti njeriu që meriton çdo epitet dhe çdo cilësim? Erjon Veliaj, jep dorëheqjen gjerë të premten, jep dorëheqjen. Populli i Tiranës në këmbë për dignitetin tënd, në këmbë kundër poshtruesit dhe hajdutit që ka shënuar rekordin më të papar në historinë e shtetit shqiptar dhe të një shtetit tjetër. Erjon Veliaj, jep dorëheqjen urgjentisht. Mos prit qytetarët të premten në zyrë. Hapja zyrat qytetarëve. Bashkia është shtëpia e qytetarëve dhe jo hajdutëve. Miqtë e mi, ditë e premte është një ditë historike, sepse ditë e premte nis revolta mosbilja civile e shqiptarëve gjerë fitore për të shpëtuar nga kjo bandë hajdutësh, trafikantësh, faqezinjësh, që si ka toka. Miq, mbarë shqiptartë,
presin nga qytetarët e Tiranës çlirimin e bashkisë tyre, shpëtimin e bashkisë tyre, fillimin e revoltës që do çojë në përmbysin e këti regjimi qënjërzor, kafshëror e këti regjimi që instaloj narkoshtetin e këti regjimi që vjedhë 100% fondet pa Elviz Qerpiku. Po kush është atëherë gjykatësi, kush është prokurori? Gjykatës dhe prokurori është qytetari, është qytetari, është qytetari. Erion, kudo që të strukesh, kudo që të futesh, qytetarë do të gjejnë ty. Da e dhe jep do heqen. Se poshtërsit që ke bërë ti ndaj qytetarëve, poshtrimin që i ke bërë ti qytetit, flikështin që ti ke hedhur në shtëpinë e parë qytetarëve të Tiranës, nuk e ka bërë kush kur. Mos harroni miqtë e mi, se ky, çfarë ti thuash, po ky na u bë dhëndër, na u martua me parat duke të vjedha takspaguesve, i dha vllaut vetë, tendrin për të bërë dasmën e ti. Ky është ska, ky s'njeh kufi, s'njeh moral, nuk njeh të ndalur. Miqtë e mi, qytetarë dhe qytetare, a jeni ju shpresa e vetme e Shqipërisë, apo damand dhe krajat me kompani? Ju jeni shpresa e vetme e Shqipërisë. Bëni detyrën tuaj. Çlironi bashkinë e Tiranës. Se ata janë mburoja. Erion Velisë. Janë strehe fundit Edi Ramës dhe Erion Velisë. E murët vesh sot, zotri, miqtë e mi, Edi Rama, refuzoj të paraqitet një interpelancë në parlament për dhënë shpjegime për kriminelin narkotrafikant Olsi Rama, vllaun e tij. A e dini ju pse nuk u paraqit dot? Sepse Olsi ka qenë vetëm ushtari i tij. Sepse Olsi ka zbatuar vetëm porositë e tij. Dhe tani paturpësisht deklaroj se ka kërkuar strehim politik tek damani i partisë. Edhe atje do të të kapim Edi Rama, edhe atje do të të gjejmë. Ta kesh të qartë, se s'ka zaman dhe daman që të shpëton ty nga drejtësia e vërtet, nga ligjet e këtij vendi. Tirana e tëra po zgjedh sonte. Tirana është e gatshme të derdhet në rrugë. Tirana pret me padurim të përmbush mision në saj. Rof Tirana, rof Shqipëria, Zoti u bekoft ju, Shqiptarë dhe Shqipërinë.